protestës, ku këtu tani po spekuloj un pak, përmendi në fillim dhe në fund saj familjet e dy anëtarëve të gjykatës kushtetuese, të zonjës Xhaferllari, Alibeja, dhe të zonjës Betja, bashkëshortes së drejtorit të Syri Televizion, Andi Betja. Gjithsesi, për tek spekulimin tim, sot e Alibeja, ai paraqitje që erdhi nga Spartak Bravo një ditë më parë dhe më pas kjo deklaratë e zotit Berisha, sigurisht që ju ishit mes, për fat keq, unë mos jam marrë kur kam qenë kundër marrjes së me shpinë. Me po pra. S'e kam kuptuar asnjëherë këtë punë këtyre komunistëve të vjetër, domethënë gjithmonë që qishllojnë nga mbas shpinë. Jo, jo e pak, se kështu ishte apo jo. Po vetëm kaq, po kanë shef dhe të shohin gjithmonë nga prima çelësit të shtëpisë, kanë fiksim atë. Kështu që, okay, domethënë që të fillosh edhe të ngresh një tezë siç juve e parashtruat në fakt, bazuar tek deklaratat e Spartak Bravo, domethënë, ja pastaj nuk besoj që meriton edhe kohë. Po Berisha përgjigjet seriozisht ama. Tani e fundit që të them unë, e qo këtë do në sy, Lidia Libeja është nga ta të cilët që është e drejt, është e drejt, dhe nuk ka burë nëne që të mund të tut, apo të mund të shantazhoj, nëse ishte iluzioni, apo të mund bëjnë negociat me ca parimet vetat. Ka bërë dhe me këtë burë. Marë më në 2013, apo jo, që a ishin vlera të cilat unë nuk isha dakord, që dakord me këtë onë, e jo më shantazhoj mua, apo kënd tjetër, e dirama apo kështë tjetër, s'ka për ndodhë kur t'i ishi bindu për këtë. Dhe kam dhënë prova, të forta, jo tani, për shumë kohësh. Po, ju thoni... Një familjare, po ndosh. Ju thoni presioni erdi nga deklarata e Braus, apo erdi nga përgjigje e Berishës? As për e në fare, s'ja vlen fare. Nuk ja vlen fare. Ndoshta për të shtyr pak më rëmin edhe mundet, po nuk ja vlen fare për këtë punë. Nuk t'i thep, asigura fare rëndësi. Me thënë drejtën, deklaratës së bërë nga Spartak Bravo, me thënë drejtën, sigurisht, pati ca shqetësime në temi nga familjarët e mirë. Pati edhe, që është normal. E, fundit, unë jam nën kryetar parlamenti, me thënë drejtës, kam asë shoqërues nga garda. Nuk patët, asë ditën e shtunë s'patët? Jo, ditën e shtunë, me thënë drejtën, një këshiltari imi, do më thënë, edhe aji i shqetësuar, të bëjmë ca një kërkesa, ku bëjmë, po s'ka asë lojë rëndësie, do më thënë, edhe thjesht dhe vetë mënyrë misore, do më thënë, një erdhi, thjesht për të qenë prezent aty. Absolutisht, nuk kam unë asë lojë problemi t'ilë edhe s'ka për të pasur, edhe për një gjithë tjetër, sepse besoja fare qartë, që qishin demokratë, demokratë, se kam thënë një kërkje, kur nuk do të bënin atë se shorë të gjithë të nëmë. A, kriminel, kriminel dalë vetë para, zotë, i kam treguar historikisht, s'kam asë lojë probleme të pi. Kaj sa një për të vazhdoj. Luboja, atërë po ja fjallën juve me që e kërkuat për na undërprenë në mënyrë subjektive nga shpia juaj.